Dita botror e sigurisë dhe shëndetit në punë. Punëtorët e ndërtimtar arrisin të gjejnë kushte të jeta pasigurta. E pikërisht në këtë ditë inspektoriati i doli punë me një kompani e cila rrezikonte sigurinë e punëtorëve. Inspektoriati i punës për shkak të kushteve të rënda të punës me asistencën e policisë së Kosovës ndërpreu punimet një ndërtese në rrugën Dardania në fushë Kosovë. Punimet u ndalën për shkak të mosmarrjes së mosave mbrojtëse nga siguria dhe shëndeti në punë. Mosat të cilat përfshin vendosin e skeleve, rrjetave mbrojtëse, mbyllen e hapsirave të hapura si liftat. Banorët thonë se punëdhënësit në sektorin e ndërtimtarisë jo vetëm që rrezikojnë punonjësit e tyre, por këta janë duke rrezikuar edhe banorët që janë duke punuar përreth, si dhe kalimtarët e rastit. Por dikush po thotë se po punon në kushte të mira. Një punëtor i cili punon në sektorin e ndërtimtarisë tha se puna që e bën është shumë e sigurt dhe se kompania ku ai punon i plotëson të gjitha kushtet që ata të janë të sigurt. Na si punëtor lërsojmë shumë rregull. Tanat i kemi rregull me sigurinë, me tanat i jemi kënaqur me punën, me pagesë, me tanat, kush favorit i jemi kënaqur përgjithësi. Vetëm gjatë 4 muajve të fundit 4 punëtorë kanë gjetur vdekje në vendin e punës. Çdo vit në këtë ditë mbohen aktivitete dhe fushata ndërgjegjësimi me qëllim përqendrimin e vëmendjes ndërkombëtare mbi tendencat e reja në fushën e sigurisë dhe shëndetit në punë, si dhe rëndësinë e problemeve të lidhura me lëndimet, sëmundjet dhe vdekjet në vendin e punës.